Mirëmëngjesi, Florenca. Mirëmëngjes. Si je sot? Si kalove? Mirë, ja. Je mirë sot? Më përcolle, të pëlqefi më duket, ha? Po, dhe ty të pëlqente më duket. Mirëmëngjes gjithëve. Kishim një muhabet kështu para në emision. Jo, po ma rrëmben zemrën dikush tjetër. Ashtu, ha? Po. Po pse kishe gjithë ato emocion nga i djalit? Po bëja intervistën. Po jo, kisha emocion, nuk ishte si me intervistat. Florenca, të kemi qik emocione për të bërë qofte, do ishte shumë më mirë. Ndjes. Kruen qik zëri, ndjes. Ndjes shumë. Do bëm kërnatka... Kovirosa, Shfabi. Ti ma kënë gjitur. Kemi kërnatka korqe, por të shëqëruara me pure patatesh. Rallë ertë e shojmë si pjatë, por që do të që shion shumë. E di pse e sola sot edhe për ju të dashur Amvisa, edhe për ty, Fabi. Faleminderit. Është një recetë shumë e thjeshtë, por që emrin e ka fantastik, sepse kërnackat e korqës janë të mrekullueshme. Rastisa në korqë, të them të drejtën, dhe me qef, desha të merja kërnacka korqë. Dhe erdhën qoftes të zakonshme. Diferenca e kërnackave të korqës me qoftet e zakonshme është jo vetëm madhësia të vogla që i quajnë korçarët kërnac. Po. Por përbërja e tyre, kërnackat e korqës janë me mish dhe me erza. Nuk kanë përbërës të tjerë, as buk brënda, ne hëngrëm në korqë qofte, të mbushura me buk. Dhe ato e kishin emërtimin kërnacka. Tani, kësaj fotoje që qëndron krenare prapa me e sot, nuk mund të thuash që se këtë jetë mirë. Jo, ato janë qofte, nuk janë kërnacka. Kërnackat janë gjysma e atyre, Fabi. Janë të vockla. Do martohem vetëm të shpëtoj prej ti. Marto, ky djali ishte shumë i mirë. Muam pëlqeu, ta kam dhënë vizën. Vizën? Po. Më ke dhënë vizën? Po. Më ke dhënë lejen, se ku më vizën... Vizën, jo, vizën të martohesh me atë praktikësh në Turqi. Po, gjitha arru për tjetuar, tu më Florenca. Aji? Florenca, li përdoj me këtë... Më gjitë, mua më nga trove zërit. Atëherë, këtu ke zirë patate, si si blit punëtore je. Po, i ziva patatet me pak kryp dhe i kam hedhur gjalpin të cilën nuk e kalova në tigan për ta shkryr, por në patatet e nxeta e hodha gjalpin aty sipër dhe i shkryr. Po. Tani Fabit, më falni dhe mua, ka problem? Tani Fabit do t'i japë të mjetin që shtyp puren dhe Fabit do t'a bëj pure. Duke hedhur pak, nga kjo qumshi që kemi në këtu, e kemi edhe në recetë. Atërë, ne paka shumë i thamë përbërësi që kemi sot, kemi patate, kemi djath, kemi erzat ndryshme, kemi kryp, kemi djath parmegjano, kemi mishte grirë vici, një veze pak qumësht, pra pureja e dje se si bëhë, do shtëpët patatja, do shtohet krypa dhe qumështi. Edhe pak qumësht, djathi është në fund fare, për t'i hedhur pak të dy lojet e djathve dhe i bardhi edhe parmigjane. Po të doni, djathin e bardh, mund të vendosni dhe brënda në puren në momentin kur e keni bërë puren të gatshme. Që të mos shtypet shumë, se duhet që ndroja aty brënda pak për ta shijuar sa më shumë kur ta konsumoni. Tani, unë do përgatis qoftet. Indam punët, fiti qoftja, unë të patatja. Me puren, unë do mere me përgatitjen e qofteve, më të thjeshta nuk ka kësë. Më thjeshta dhe më të lira. Atere, po, dhe më të lira. Florenca, sa mund të shkoj dreka sot? Se mishin për shumë mund të kemi blerë që më përpara dhe mund të kemi ruajtur pak. Kjo dreka sot kushton 800 lek. 800 lek të vjetra. 800 lek të vjetra. 800 lek, 800 lek, okej, 8000 lek të... Po, s'ka gjë, do t'a regulojmë kur t'hymë në Evropë këtë punën e lekve dhe do shpëtojmë të gjithë. 800 lek, atëherë është... Do vendos një dorez... Ekonomike. Është ekonomike, mund t'hajnë aty 4 veta. Po, dhe qoftët në mund t'i bëjmë me shumicë dhe ndërko mund t'i ruajmë dhe në frigorifer tek ngrirja. Po, ku ruajnë qoftët, moj fa? Po, ruajnë, për një drejtë të shpejt për shumë të marë një lukë, e kisha vendosur lukën këtu. E kam unë nëse të duhet. Jo, se marë një tjetër. Edhe, edhe mishin. E grim. Jo, mishin e kemi të grirë. Do t'i hedhë pak fare kryp, Fabi. Edhe pak. Ndërko patatja ka patur kryp kur e kemi zjerë. Po, do t'i hedhë vezën. Do t'i përzije e mire.
Dhe kjo lloj recete e kërnackave duhet që mishi viçi duhet jetë shumë, shumë, shumë i mirë. Kur them shumë i mirë, duhet jetë si situati. Po. Nëse do na kishin tepruar pak nga bukët e misrit që bëm dje me mik Ola, do shkonin shumë, por patjetër, patjetër. Mund të themi që s'mund të bëm një bukë tjetër. E di pse shqetësohem kur shkojnë nëpër restorante Fabi? Sa? O bëja atë gjë, no mos e bëj fare. Pa restorantin tënd dhe shpëtove. Ë? Hap restorantin tënd dhe shpëtove. Jo, jo, nuk më pëlqen. Ne do të shikosh një njerëz të burgosur shikoj me restorant. Ke patur ti? Jo. Pas nuk më shkon në përmendje. Ja. I përzijem të gjitha erzat bashkë me njëra tjetrën. Erzat ishin piper i kuq, piper i zi, pak kopër, majdanoz, nenexhik. Tani, çfarë forme do t'u japë? Unë di që kërnackat janë, si që kisha marrë foton unë. Ja, si foto jote, po pak më të shkurtra. Pak më prandaj e kanë dhe emrin kërnacka. Ato janë një kafshat. Një kafshat, ja. Ashtu të gjata. Kjo nuk do qumë është më, mendoj unë, sepse është... Jo, kure... jo, mos idhë, unë të thash pak e nga pak, pra. Duke e par. Pak. Tani përzije mirë e mirë të t'jap telin unë, ose me lugën që ke aty, me lugë, me lugë, se ka më komodë. Okej. Okay. Ose të t'jap atë këtë spatulën fantastike, mere këtë, Fabi. Ja, po ta vendos këtu. Faleminderit shumë, Florenca. Tani, unë aty në Tigan, zakonisht, kërnackat e Korçës duhet pa tjetër të bëhen me zgarë me qymyrë. Por ne nuk kemi këtu një zgarë me qymyrë, dhe unë për të mund të vendosi edhe në Tigan pas edhe një gjë, por mendova të jetë pak fare gjallë. Okej, okay, me që jemi tek përbërësit, po, ne do t'i listojmë që gramaturat i kemi të sakta. Ne sot të qoftët për sa persona... Shiko, në fakt, kam marrë më pak, kemi vetëm 400 gram mish viçi, 400 gram viçi, prandaj thash receta është për 4 persona. Për 4 persona. Un kam marrë më pak. Kemi kam 250 gram. 250 gram. Kemi një vez, një kokër qepur, le të jetë mesatare, piper të zi, piper të kush pluhur dhe nenexhik i that. Po. Ose i njom si ti u gjendet juve. Unë po, më fal Fabi, të marr pak qepën. Okay, se nuk e kam grirë. Ndërkohë për puren, duan 4 patate, 150 ml qumësht, 50 gram djath i bart feta, 20 gram djath parmegjano, 30 gram gjalp, krip dhe pak ar moskat. Atër pasi patatet do shtypen shumë, është koha për t'i hedhur djathin parmegjano, apo jo? Po, më falë Fabi. Ska problem, po të largujem dhe vajnë, sepse gjalpin vajnë është bërë. Atër poshtojmë dhe djathin parmegjano. Jo të gjithin, Fab, se na duhet për në fund pak të pureja. Lëre atë, lëre. Atere... Edhe qepën e kemi gati, po, do t'a grimim atë me rende. Po, prandaj, po nuk e di pse e kisha haruar, pak... Ka problem. Qep... Ne jemi gati-gati në fund, po, por do shpjegojmë dhe procedurën... Po, ja, do t'a shpjegoj unë tani. Qoftë se puren e shpjeguam po, si do bërë. Po. Atere, për të bërë kërnackat e Korçës, e thash ka një sekret. Kërnackat e Korçës bëhen vetëm me mish viçi të freskët dhe me erza të ndryshme, mund t'i dhni pak kopër, pak majdanoz, pak nenexhik, mund piper të zi dhe piper të kuq pluhur. I përzijeni të gjitha bashk, edhe një kokër vezë për të bërë lidhjen, edhe një qep të cilën ja si që pat, duhet pa tjetër të agrini në këtë formë, sa më imët, po me qënë se unë tu nuk kam 400 gram mish, kam më pak, ju e patë që nuk e hodha të gjithë qepën, dhe tani, ja, shikoni, këto janë qofte tona, kërnackat, dhe unë do t'i bëj në këtë formë. Do t'a heqë tani këtë dorezën, se më pengon. Dhe do t'i skuqim, po, dhe i sa të bëhen... Ja, shikoni sa të vogla duhen bërë dhe në këtë formë. Dhe nuk lyhen mas një gjë. Mishi, gjitha brënda. Mishi nuk duhet të jetë i punuar dyherë, shikoni, ja. Kjo është forma e kërnackave. Ne do vazhdojmë procedurën, do t'i skuqim gjitha. Po. Dhe sigurisht në faqin zyrtare të abc.news.pl, por dhe në YouTube, ju do të gjeni videon shoqëruar me foton përfundimtare të recetës së sotme. Purene ka bërë Fabi, fantastike, do të thjesht një puret e zakonshme. E zakonshme. E zakonshme. Shumë sa të lumshin duart, ne bashkë do shihemi nesër me një recetë tjetër. Faleminderit dhe ditë të mbarë. Faleminderit.